Në vitin e Europianit, trajneri kombëtarës shqiptare Gianni De Biasi ka lëshuar intervistën e parë për 2016-ën dhe e ka bërë për të përditshmen italiane Il Messaggero Veneto. Tekniku i kuqëzimeve ka përmendur një sër emësh si element të talentuar që mund të shërbejë jo pak për fajsuese së shqiponjave. Ne kemi një grup të rinj mjaft të talentuar. Nuk është vetëm Reimanaj, por edhe Milot Rashica që luan për Viteshën dhe është 19 vjeç, apo edhe Liridon Latifi që aktivizohet me Skënderbeun. Megjithatë, talentet duhet gjithnjë të punojnë për të mirën e skuadrës. U shpreh tekniku 59 vjeçar për gazetën italiane. Më pas De Biasi nuk kishte se si të mos rikthehej tek arritja më e rëndësishme e karrierës së tij, kualifikimi në Euro 2016. Ishte diçka madhështore, madje do ta cilësoja të pabesueshme. Kur nisëm këtë rrugtim, Shqipëria ishte 80-ta në ranglistën e FIFA-s. Tashmë ndodhet në vendin e 24-të. Në European, shortin e rezervoi skuadrat të vështira si Franca, Zvicra dhe Rumania. Megjithatë, do ta shesim shtrenjtë lëkurën. Përfundoi trajneri italo-shqiptar për të përditshmen Il Messaggero Veneto. Pak ditë më parë, tekniku i kuqëzimve, në një intervistë ekskluzive për Ora News, i cilësoi si të trilluara të gjitha spekulimet që aludonin se ai do të largohej nga stoli i përfaqësueses përpara fillimit të Europianit, duke shtuar se marrëdhëniet e tij me Federatën Shqiptare të Futbollit janë optimale.